Vendimi për ljargimin e drënjeve të dëmtuar u aprovua për jo për të bërë pazare me to. Vetë se kjo nuk u përfil nga antari Komisionit për zëvëndzimin e trungjive në parku në qytetit të Prizrenit, i Z. Osmanaj. A ju arrestua të ejnëtën pasi që 60 metra këpë druja dhe një kompanije private nuk i dërgoj në hapsira të shërbimit të pëltaris. Drejtori shërbimeve publike që i lama i thotë se ljargimi i drunjive duaj bërë nga kompanija e cila është përgjece për, për mirë e parkut operatori i cili kontraktu, si cili ka kontrat për minë bajtje në parkut, a i ka qeni dytyrum të i heqat a drujt, dhe drujt e njejt të vendosë në hapsirat e pyltarisë. E mirë pranojnë se komuna ka vendosur largimin e dronjeve të cilët paracesin rëzik shmëri për qytetarët, por vlerësojnë se këto dikush bërë një gabim. Por një gabim në zingjirin komandus mund tjetë një mësë marveshje, se për ndryshe nga komuna ka qenë kejdo kej, gjdo gjak në hapat e ty në të kishin vazhdu, nuk ishte me ndodhë kjo, është bon një gabim nga ona e pyltaris një personit. Policia në vendin e njëjarës kështë gjetur një kamion i cili ishte ingarkuar me 15 metra kub dru. Dhe disa të tjera të prejra ndërsa përveq e ka ndaluar Osmanaj për 28 torë, prokuroria po kërkon nga gjikata edhe para vërgimin 30 të shtëti.